Ndërmarrjes kriminale të Edi Rams, Engjëll Agaçit, Arben Ahmetajt dhe Lefter Koks, Erjon Velis, nuk ka ligjë, nuk ka institucion, nuk ka forcë në këtë vend që mund t'i bëjë gjë. Kështu, muaj më parë, skapi i partisë, në njoftimin zyrtar për këtë aferë gjigande, që te i kalon 420 milion euro, njofton se bëhet fjalë për korrupsion, procedura prokurimesh antiligjore, falsifikime dokumentash, larje parash, tjetërsime pronash. Pra, një kompleks veprash penale nga më seriozet. Me gjithë këtë, kjo nërmarje kriminale, kjo aferë kriminale, është e vetmja në Shqipëri, në Europë dhe në botë. Mbi të cilën ka rënduar akuzat të tilla dhe vazhdon, janë shpalur në kërkim menaxher dhe pronar të saj, ajo vazhdon një lloj sikundër asgjë s'ka ndodhur, s'është konstatuar, sikundër asnjë mandat arresti apo shpallje në kërkim nuk është lëshuar, sikundër askush nuk është burgosur në këtë aferë. Ftoj çdo shqiptar të shtroj pyetjen, si mundet, pas të gjitha këtyre akuzave, pas shpalljes të kërkim të pseudopronarve të kompanive, të djegzve, qeveria e Edi Rams dhe Ministria e Financave të disbursoj gjersot rreth 100 milion euro, të vazhdoj të disbursoj plotësisht të gjithë shumën e parashikuar për djegësin e firit, mbi 6 milion euro, të gjithë shumën e parashikuar për djegësin e Tiranës, mbi 6 milion euro, të ndërtoj, të urdhëroj Oshën të ndërtoj linjën e tensionit të lartë për djegësin e Tiranës me një shumë prej rreth 6 milion euro. Si mund të ndodhin këto? Këto ndodhin, kjo aferë kriminale vazhdon jetën e saj, për faktin e vetëm se kjo është aferë Edi Ramës. Është Edi Rama, dashur qytetar, që në kundërshtim flagrant me ligjet e vendit,
në kundërshtim flagrant me opinionin ligjor zyrtar të entit kombëtar të prokurimeve publike, që i thotë se negociata e mbyllur është e ndaluar të përdoret, s'mund të përdoret. Ka firmosur kontratën me negociata të mbyllura. Është Edi Rama, ai që ka pranuar që të gjitha shpallje, të gjitha prokurimet për djegësat nga Elbasani, Tiranë, Fir të bëhen vetëm nga një kompani, kompania e tyre. Ndaj dhe në qoftë se gjerësot pagesat e prapambetura për kompanit e tjera shqiptare që kanë bërë punimet dhe nuk kanë marrë shumën që u takon, ka kaluar në 120 milion euro për vitin, kompania e Edi Ramës, Angela Gacit, Arben Ahmeti dhe Erion Velis ka marrë rreth 40 milion euro gjatë këti viti pa krye asnjë punim. Kjo vetëm për faktin se është kompani e qeveritarve. Në këto kushte, skapi partis po përdore si një instrument për fake, për hetime fake, për të mbuluar vazhdim në krimit monstruoz. Skapi partis de facto është bërë mburoj kryesor e vazhdimit të vjedhjes së shqiptarve nga Edi Rama, Arben Ahmetaj, Angela Gaci dhe Erion Veliaj me sipërmarrjen e tyre. Në këtë kontekst, akuzoi direkt Edi Ramën, Angela Gacin, Arben Ahmeta dhe Erion Velin, dhe për faktin tjetër, që të nërmeret një hapi detyruar nga gjykata, duhet një kontrol administrativ i zbatimit të kontratës. Kontrol administrativ duhet të ushtroj Ministria e Financave dhe ajo mjedisit. Por kjo kur nuk ndodh, sepse Edi Rama nuk lejon të ushtrohet kontrol mbi kompaninë e tij. Megjithatë duhet të them se skapi partis ka të gjithë autoritetin ligjor të vendos para ligjit, jo vetëm të konfiskoj totalisht pronën e krimit, jo vetëm të vendos para ligjit pronar të vërtet saj qeveritart, por të vendos para ligjit dhe ata nën punës, ata qeveritar që nuk ushtojnë kontrolin administrativ mbi këtë nërmarje që e shtruar në një grob gjigande të zezë dhe përpin djersën, mundin, parat e taks paguzve shqiptar. Është koha
Të dashur qytetar dhe qytetare, ti bëjmë gjyqin publik Edi Rams, Engjëlla Gaçit, Arben Ahmetaj dhe Erjon Velis. Të cilët e ndjejnë se janë të pashpresë para jush dhe kanë filluar t'i përcjellin fajin njëri tjetrit. Edi Rama deklaron se në rast se nuk ka filluar pavarësisht nga 10 milion euro që janë disbursue djegës i Tiranës, është përgjegjësia atyre që kanë marrë parat. Me fjalët e tjera është përgjegjësia Erjon Velis. Erjon Velia deklaron se unë s'kam lidhje me te. Pa çka se Edi Rama i ka dhënë 8% bonus kompanisë së tij për të fituar tenderin me negociatat mbyllura. Pa çka se Erjon Velia ka mashtruar, ka firmosur dhe vendosur në buxhet në kundërshtim me ligjin e vendit, pa pyetur parlamentin e Tiranës, këshillin e qytetit Tiranës, duke marrë pushtetin e tij sepse donte të mbushte valizhet e tij. Pa çka se ka firmosur në emër të qarkut kur ky nuk është autoriteti i tij. Ndaj dhe njëherë, jam këtu për të denuar me forcën më të madhe këtë vjedhje të pamëshirë të kësaj organizate kriminale për të denancuar qëndrimin e papërgjeshëm të skapit partisë që po shërben si mburoj për të bërë thirrje qytetarëve të bashkohen në kuadrin me thirrjen e frontit për shpëtimin e Shqipërisë për t'i bërë gjyqin publik kësaj organizate kriminale më rrezikshme në Shqipëri, ndër më të rrezikshmet në Europë dhe në botë. Faleminderit.